ka dritë në fund të tunelit, Michael Schumacher gati të ngrihet në këmbë. Michael Schumacher ka bërë përparime me gjendjen shëndetësore dhe rehabilitimi i tij për të ngritur sërish në këmbë po shkon shumë mirë. Kur Schumacher u aksidentua rënë në Francë në Alpet e Meribelit, gjithë bota e sportit u shokua dhe u kryqëzoi gishtat që të mos ishte diçka e rëndë. Mjekët nuk dhanë as pak lajme të mira dhe Michael ra në koma duke qenë në rrezik për jetën. Të gjithë u dorëzuan me kalimin e kohës përveç familjes së tij veçanërisht bashkëshortes. Pas 7 viteve luftë me grua në krah, tani duket se ka dritë në fund të tunelit. Schumacher është një kampion dhe kampionët dinë si ti kalojnë sfidat. Gruaja e tij shiti gjithçka, pothuajse të gjithë pasurinë, vetëm që Michael Schumacher të mos e ndërprisë terapinë dhe trajtimin në klinikë në një nga më të mëdhat në botë. Në traumatologji, edhe pse mjekët e paralajmëruan që nga fillimi se shpresat ishin të vogla. Por fat të mirë, ai sot është jashtë rrezikut për jetën dhe vazhdon rehabilitimin për të ngritur sërish në këmbë dhe për të ecur përsëri. Dhe sipas mjekëve, ikona e Formula 1 po bën përparime të mëdha edhe në front. Kampionët si ai meritojnë më shumë se sa thjesht jetojnë. Dhe pas Schumacher, është bashkëshorti e tij ajo që e meriton këtë fitore pas kësaj lufte 7 vjeçare.